mëngjesin e sotëm, po gjithashtu shumë i rënd. Pse ja ke vendosur fajin edhe aktivistëve, ja ke vendosur fajin edhe medias, ja ke vendosur fajin pra gjithë një pjesë të madhe të komunitetit atje dhe patjetër dhe institucioneve, po institucionit e ke lënë të fundit. Për arsye që këto dy raste që kanë ndodhur, ka pasur shumë pak reagime. Kjo të rëgën se sa ne kemi dështu si shoqëri dhe se sa ne me të vërtet dojmë që me pas drejtësi. Ne gjithë dit flasemi në televizion, gjithë dit hasemi në feministët e cilat për pak ndikime apo dhe që paguën nga organizatat të ndryshme të huaja, dalin dhe flasin e mbrojtit e femna, e që normalisht e dëmtojnë femna duke e potencuar vazhdimisht që femna nuk ka zë, dhe në këtë rast i jep të drejtën se cilit të mashkull, në këtë rast të mendojnë që mund të bëjë çfarë të dënë me femren, dhe që s'ka kusht të ngritë zërin. Në vend se ta mbrojnë, ato që do ditë më shumë po e dëmtojnë, dhe pikërisht ato feministët e cilat njihen dhe feministët më të mëdhaja në Kosovë, nuk e kanë bërë asë një reagim të vetëm, apo edhe një protest para organeve të drejtësisë në mënyrë që të përshpejtohet rasti, apo të merret më detajisht. Sistemi sipas teje, Edona? Ku? Në cilën pikë? Së pari ka dështuar sistemi i drejtësisë ku shumë prej femrave, që në këtë rast ka rastet të shumëta që vazhdimisht mes muhabetit potencohet që momentin e parë që shkojnë në policinë e Kosovës, që dhe avokatin në këtë rast nëse dëshirën të dalë jashtë petë ku të profesionit mund të flasë, ku parashikimi i parë bëhet pikërisht në stacionin e policisë. Në këtë rast, nëse mund të merremi pra konkretisht dhe me këtë rast, pra të analizojmë dhe këtë rast, nuk e kemi patur diçka të tillë. Pra kemi patur një denoncim. Pra për rastin e fjalë, ku ka dështuar sistemi? Ka dështuar sistemi i drejtësisë, jo vetëm në këtë rast, por në gjitha raste deri më tani, përveç rastit të Dardan Krivaçës, ku është dënuar me boks të përjetshëm. Kemi raste të shumta edhe shumë të shpeshta realisht, mirë, po që nuk e di pse ne si shoqëri kemi vendosur të heqim dorë duke ju qëndru pranë këtyre personave edhe duke reaguar. Pra, përse nuk e kupton shoqëria, unë dua të kuptoj. Përse këta persona, se kjo është një pyetje që sigurisht hajde ta analizojmë ne bashkë me sa informacione kemi, po pa patur ata përballë ne në një farë forme nuk e kuptojmë dot. Përse duhet 5 persona të abuzojnë seksualisht, pra kushdo qoftë, por aq më tepër me një 14 vjeçare. Pra, sepse kemi të bëjmë me një shoqëri, kemi të bëjmë me njerëz të cilët shpesh herë ne kemi edhe probleme psikike, njerëz të droguar rrugëve, njerëz që policia e Kosovës nuk i arreston. Atëhe çfarë mund të presim? Keq kanë më i me thonë është që 5 persona mund të jenë 5 egërsira, 5 dhunuës dhe 5 dhunuës pa dyshim që nuk e kanë vendin e liri, por e kanë vendin në burg. Po s'kemi një institucion, nuk të pak të nuk kanë Kosovë një institucion i cili i grumbullon këta persona me probleme, me shërgullime. Për këto 25 vite, shtetë jo nuk ka qenë në gjendje që ta krijoj një institucion dhe t'i grumbulloj ata dhe të përkujdeset edhe për ta, për shkakun se edhe ata janë njerëz dhe ata me gjithat ata që kanë probleme shëndetësore, mendore, me narkotikun, me alkoholin e tjera. Apo edhe frustrime seksuale që mund të kenë. Dakor, apo edhe të tjera. Sepse unë vazhdimisht e kam potencuar që në Kosovë duhet pa tjetër të bëhet e lishme shtëpit publike, që njerëzit që janë të frustruar seksualisht të gjejnë vetën aty. E kuptoj, pra ti mendojnë që për shkak edhe të frustrimit seksual, ata shkojnë drejt këtij akti. Sot më shumë se kur kemi mashkuj të frustruar seksualisht, që në rrugët e Prishtinës, nëse një femër edhe në gjysë të natës, qoftë nëse ka dalur nga vendi i punës, ata e paraqyjnë dhe ngacmojnë dhe mendojnë se kanë të drejtën të bëjnë çfarë duan me ta. Kjo është për shkak të frustrimit seksual që e kanë.